الحمد لله ولا نعبد إلا إياه وشكر لله ولا يستحقه أحد سواه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العظيم. فالندريمت dhe lavdet tona janë vetëm për Zotin e botrave, krijuesin, sunduesin dhe furnizuesin e krijesave. Për shëndetjet, selamet tona janë mbi dritën e islamit, kandilin ndriçues të mbar njerëzis, Muhammedin sallallahu aleyhi vesellem, mbi familjen e ti, shokët dhe mbi gjithë ata të cilët të ndjekin në rrugën e drejtë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar teleshikues të televizionit Opoja, kudo që jeni dhe na ndiqni, ju përshëndes të gjithëve. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jemi në ditët e bekuara të muajit Ramazan, muaj në cilën besimtari, besimtarja e ka shtuar ibadetin, duke qenë thellë i bindur se çdo punë e mirë shumë fishohet, po dhe çdo kërkim falje në këtë muaj pranohet. Temën të cilën po paraqes para jush ka të bëjë për besimin. Si ta forcojmë besimin? Nga se sipas akides besimit e ehli sunetit, besimi pakohet dhe shtohet. E shtojnë veprat e mira, ndërsa e pakojnë gjunahet. Për të qenë sa me e kuptuash me kjo temë dhe sa me bindse, ko pas ko do të sjellim, do të ilustrojmë me shembuj të ndryshëm të kohës se pejgamberit tonë të nderuar Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem dhe të periudhës në cilën ne po jetojmë, duke munduar ko pas ko të bëjmë edhe krahasime. Ebu Bekri, radiallahu anhu, Allahi më shiroft, një dit hyri në një kopshte, një ensariu, të cilin duke e veshtruar, i ra në sy një zok që duel prej një peme dhe po fluturonte. Ull në gjunje dhe filloj të qaj. Dikujt i ra në sy kjo dhe po i thot: o Ebu Bekër, përse po qanë? Ndërsa i po i përgjigjet: mra në sy një shpend që duel prej këti kësaj peme, duel me fluturue, mu furnizue, do të kthehet prap, do të jetoj por një ditë dhe do të shijoj vdekjen, pa dhen llogari për Allahu dhe pa u dënuar, as si kur të isha, as si kur ku shpend. Kush i tha këto fjalë? Ebu Bekri, radiallahu anhu, njeri nga 10 të paralajmruarit nga Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem se do tjetë banor gjeneti. Po ne, a mundohemi ndo njëherë dhe a bëjmë kësi analize njëtën tonë? Do të thosha shumë pak e hiqë. Po për të njëtin person, Omeri radiallahu anhu të regon se çdo ditë pas namazit të sabahut nuk u kthente në shtëpinë e tij, por ndronte drejtim. Thot u bëna kurreshtar dhe një ditë ju vuna pas se ku po shkon dhe çka po bën. E parë se hyrën e një shtepi, ndejti sa ndejti e pastaj duel. Tash me vete do të hyrë në këtë shtepi dhe do të shofë me përse afërmi se për çka hyri dhe çka ben. Hyra në te, për shofë një plak të moshuari, dar selam, edhe po i thamë kush ishte, kush jeti dhe kush ishte ai cilit vizitoi. Tha si që po e shef, unë jam një plak e kërrusur dhe e verber, ndërsa ai i cili me vizitoi nuk e njof. Po për çka ardhë? Ta çdo ditë vjen e me ushqen, me veshmbath dhe mi pastron rrobat.
meç nuk kam se si ta shpërblej, lut çdo ditë Allahun xhallashanhu që shpërblimet t'jen nga ai, për këtë njeri kaq bamirës dhe solidar. Atëherë Omeri radiallahu anhu tha se vërtet i dërguari Zotit kur ka thënë për Ebu Bekrin se po të vendoset në njerën anë imani, besimi Ebu Bekrit dhe veprat e mira, dhe në anën tjetër të vendoset veprat dhe besimi i ummetit, pa dyshim se do të peshonte imani dhe veprat e Ebu Bekrit. Të nesërmen, kur po e shoh Ebu Bekrin edhe po i them të lumt për kontributin që po i jep ndaj asaj të moshuare. Allahu të shpërbleft. Dhe, o Ebu Bekër, je duke i ngarkuar edhe halifa tjerë pas teje. Të kësaj rrugë ishin edhe shumë e shumë kolos të cilët kontribuar për dinin Allahut. Njeri prej tyne ishte edhe Hasan El Basriu, imam shumë vjeçar i një xhamie, i cili çante shumë, kur po pyste njeri nga xhamati përse po çanë, kur i e shembull i besimit dhe i veprave të mira, të gjithë ne kemi respekt të përmendim për të mirë, ndërsa Hasan El Basriu po i përgjigjet, kam shpresën e veprat e mira që i kam, por edhe kam frikën e gjunahet që mund t'jen përvjedhur në jetën time. Andaj, kam frikë të Zotit se si kur të më dënoje gjë që nuk e ka vështirë, Allahu Gjellëshanhu. Po të bëjmë një krahasim me periudhës në cilën ka jetuar i dërguari Allahut me shoket e ti sahabe, dhe periudhës në cilën ne po jetojmë, do të shofim një dalim të madhë, nga se atëherë lulëzonte islami në katër anët e botës, dërsa në këtë periudhë cilën ne po jetojmë, shofim një dopsim, dhe pika kryesore kësaj mendoj se është dopsimi i imanit. Shkaqet e dopsimit e imanit do t'i radhimni me sa vion. Është e lexojmë Kur'anin apo ndëgjojmë, mirë po nuk bën ndikim Kur'ani në zemrat tona sa duhet. Vërtet jemi prej atyre të cilët shpesh apo dhe çdo ditë ndëgjojmë dhe lexojmë Kur'anin, mirë po nuk po ndikon në jetën tonë përditshme. Se si duhet të ndikoj, ishte ajeti i parë që e vendosëm në fillim të kësaj ligjerate, i dha dhukir Allah ve gjilet kulubuhum, kur përmendet emni Zotit, besimtarit e vërtet i rënqetet zemra. A është duke në rënqetur zemra, dorën zemrë të vërtetën me ten, jo sa duhet. Prandaj, këtu është ajo dopsia që po ndëgjot Kurani, mirë po nuk po ndikon sa duhet. Një grup tjetër i besimtarve mundohen vetëm t'i zbukurojnë me Kurana libra, shtepit e tyre, vitrinat e tyre, pa mos e jetësuar ato që ka në mbrënësi Kurani, fjale Allahu Gjellëshanhu. Të parët, e kemi fjallën për gjeneratën e Resulullah sallallahu aleyhi vesellem, kur ndëgjonin e zanin, ju zbeshin fityrat dhe thonin fjallët, a dini se para kuj në këto momente, kuj do t'i dalin për para? Është fjalla në namaz. Dersa tekstin e zanit ne ndëgjojmë sot, mirë po ma shumë dikush ndalet në thirësin e zanit se sa tek vetë përmbajtja e zanit. Dikujt i knaqet veshi me atë që e ndëgjon nga muezini. Dikujt deli pa knaqur me zerin e ti që nuk i pëlqen. Ndërsa i dërguari Allahut Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem në një tenjet e ti, thot la të në dhur me në kale, dhe në dhurë ma kale, mos shqyqo se kush e thot, për shqyqo se qka thot. Mos shqyqo se kush e tha, për
Shiqo se po thot haja ale sala, haja ale fela, hajde në namaz, fale namazin, hajde në shpëtim, shpëto veten. Te kësaj i natyre ishin edhe shumë e shumë tjerë që Kurani ndikonte krahasim me ne që nuk po ndikon sa duhet. Kemi Omer ibn Abdul Aziz, i cili duke kënduar në Kur'an në Kiamul Lejl, në namasnate me antarët e familjes, filloj të qaj. Pas ti po qanin edhe e gjithë familja. Dersa kur e pyten të nesërmen, qka të nëziti të qan, po i thot, me bëri përshtypje ajeti kuranor, farikun fil gjenne vë farikun fil sa'ir, një grup dhe tjetë në gjenet, kurse një grup dhe tjetë në shketerë. Nuk nga friga se ku do të jemi në botën tjetër, a do të jemi së bashku apo të ndarë, fillova të qaj. Shkak tjetër i dobësimit e imanit është edhe mëkatet e shumta që na kanë kapluar. Dhenja me të madhe pas kësaj dunjaje dhe harresa se një ditë do të dalim para të madhit Allah për të dhenë llogari. Dhe jo vetëm që bëjmë mëkate, por e arsyetojmë se jemi të rinje dhe ka kohë për të penduar. Dhe që është me keqja, dikush i bën mëkatat fshehu razi, nuk i ka pa kush, por pastaj edhe në thojza shprehet patriot dhe i tregon, duke harruar se pejgamberit jonë Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem thot, i gjithë ymeti im falet përveç ati që i ben me katët haptazi. Shka tjetër i dopsimit e imanit është edhe përtacien e ibadete. Allahu Gjellëshanuhu të regon një pjesë të përtaceve në ibadet e merë shembul namazin, duke thënë va idha kamu ila salati kamu kusala. Dhe kur ngritën e namaz, ngritën për tacë me dëmbeli, vetëm e kanë për qëllim që t'i shofi njerëzit, dërsa shumë pak e madhërojnë dhe e përkujtojnë Allahun. Me që jemi edhe në mujë të Ramazani Sherifit, atëherë po i theksojmë edhe sa gjona që për tacia në këtë ibadet e bonte vetëm. Nga të rinjet, shumica e atyne që nuk janë në punë, rrinë tërë natën zhuat vetëm e vetëm që ditën të jenë në gjumë. Ndërsa dikush tjetër, në vend se ta zbukuroj këtë ditë agjerimi edhe me namaz, me lexim Kurani, me dhikër, me kërkim falje, me busqeshje, me raportet të mira me njeri tjetrin, thuaje se këto kanë mbetur vetëm në libra, e jo dhe në jetën e një muslimani të vërtet. Të gjithë to janë pra ato të cilët edopsojnë imanin. Mirë po, si mund të shërojmë zemrat tona nga kjo smundje? Të parën gjë që duhet ja është t'ja bëjmë vetë vetës me dije se kjo jetë është të shkurtër, është kalimtare, do t'i vije e kësa jetës vdekja, edhe do t'i vije momenti që do t'dalim para Allahu Gjellëshanuhu për të dhenë llogari. Sa thënje madhështore ka thënë Ebu Hurejra, të cilin në momentet e fundit të jetës, sa shok të ti erdhen për t'a vizituar, po shinin duke qarë, dhe po i thënë o Ebu Hurejre, ti ke dhe një kontribut të madh në dinin e Zotit, duke e lënë familjen, pasurinë dhe i afruar Muhammedit sallallahu aleyhi vesellem, vetëm e vetëm që të kontribosh këtë për këtë islam. Dhe sa sot, përse po qanë, tha thënjen e ti të njohur, rruga është e gjatë, e furnizimi është i pakët. Pra rruga, deri të këshpërblimi Zotit është e gjatë, po me këtë kontribut, me këtë mund
e kam të paket dhe si do t'i dal para Allahu Gjellëshanhu. Pejgamberi jon, i nderuar Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem, në një thënie të tij i thot, kujtone shpesh katrusin e knaqësive të kësaj bote, kishte fjallën për vdekjen, ndërsa Omeri radiallahu anhu po thot, logarit në veten para se të logariteni, peshoni veprat tuaja para se të peshohen. Në shërimin e smundjes, është e mirë edhe që shpesh besimtarja që të pendohet, tek Allahu Gjellëshanuhu për lëshimet, gabimet, gjunahat që i ka bërë. La tak në tu min rahmetillah, të mos ta humin pra shpresën nga mshira Allahu Gjellëshanuhu. Vije një plak, një moshuar, i mbështetur në shkop të i dërguari Allahut, Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem, dhe po i thot, o i dërguari Allahut, me turp, me marrë, ka marrë sot para teje, nga se kanë bërë shumë me ka të gjunahe. A ka do një shpresë se Allahu Gjellëshanuhu mund të mi falë, nga se sikur të shpëndahen në të gjithë, e njerëzit e kësaj bote do të shkatronin, a ka shpresh për mu, dërsa i dërguari Allahut, Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem, po i thot ati, tuaj e shahadetin, kërpko falje të këzoti për lëshimet gjunaha që i ke berë, pëndohu sinqerisht, edhe prej këti momentit mundohu të ishtosh veprat e mira. Pasa dite erdhë të i dërguari Allahut, i njeti dhe po i thot, ja, Resulullah, prej ati momentit, unë kam ndryshuar për të mirë, por a kam shprej se Allahu Gjellëshanuhu mi ka falë? Po i thot po, a me të vërtet të gjitha, ja, Resulullah, po, nga se vetë në ajetin 70 e suretul Furkan, Allahu Gjellëshanuhu thot, illa men tabe ve amene ve amile salihan fa ulaike ju beddilullahu sejjiatihim hasenat ve kanë Allahu gafurën rahima. Kush pëndohet ka besimin e Zotin, shton veprat e mira, Allahu ja shëndron të kësijat në të mira, vërtet Allahu është falës më shiruz. A gëzohet Zoti me robin që pëndohet? Pa dyshim se po, se sa gëzohet, është thënja pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, e cila gati sa dhe jep fundin e kësaj ligjerate, ku thot një beduin që është pregaditur për heqje në shkretir me deve, ka të ngarkuar edhe ushimin dhe pijet, niset vazhdon rrugën, nga lodhja ullet pushoj dhe flen, kur zgjohet nuk e ka devën në të cilën kishte edhe ushimin dhe pijet. Kërkon andej, kërkon këndej, nuk e gjen. Dhe i shqetësuar nga kjo, shtrihet edhe pret vdekjen. Për një moment i hap syt, edhe kur e sheh devja para syve të vetë me ushimin dhe pijen që e kishte. E thot i dërguari Allahut se Allahu Dhul Gjelal gëzohet me robin e ti me shumë se sa ky që e gjetë devën e vetë. Kretën e fund, lusim Allahun Gjellëshanuhu na bëjnë nga ata që i kushtojmë rëndësi besimit dhe veprave tona. Sa herë që shofim dopsin e besim, kërkojmë falje të gëzotit dhe të ishtojmë veprat tona. Allahu na bëftin nga ata të cilat imani ynë në nëzitë, në punë të mira, në ato që kontribuim për fej e atë dhe. Amin, velhamdulillahi rabbil alemin.